Tomorrow we play against Andorra. Andorra is a very tough team. I played a few times against Andorra, and all the time was very tough because mentality of Andorra and way how they play is difficult for us. But I hope that we do very good things tomorrow and that we win the game. Nëse një napred një ndeshje, besoj që do të jetë vështirë, por me maksimumin e gjithëlojtarëve që do t'a japim në fushë, shpresoj që nesër do t'a bëjmë të mirën e mundshme dhe pse jo të mos i marrim 3 pikë që të vazhdojmë, që do t'a ndihmoj ekipin në objektivat e saj dhe shpresoj që do të kthehemi aty ku kemi vendin.